Do të ndalemi ndër kaq që duke ndryshuar tempi i informacioneve tona në zhvillime dhe aktivitete të tjera, do të ndalemi pikërisht në Jal, aty ku pavarësisht humbjes së zgjedhjeve të 25 prillit, ka vijuar tradita për sa i përket lëvizjes socialiste për integrim, e cila sikundër e ka bërë tashmë traditë të përvitshme, ka mbledhur sërish të rinjt mes njëri tjetrin në mbështetje të kësaj partie, së bashku në një aktivitet në Bregdetin e Jonit, aty ku ndodhen edhe përfaqësues të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Unë do të kem në këto momente në këtë lidhje me Skype Floida Kërpaqin, kryetare e LRI-së. E përshëndes ndërkohë. Përshëndetje Elda. Nga Jala e bukur. Nga Jala e bukur dhe nga Bregdeti jon shumë i bukur. Patjetër. Po kënaqeni? Po. Në fakt, ashtu si që edhe ju e theksuat, kampi Jalës është tashmë një traditë që Lëvizja Rinore për Integrim e zhvillon, kjo jo vetëm si një ambient për të kaluar mirë dhe për të socializuar, po mbi gjitha si një akademi verore për të ngritur grupe të reja, leadershipe të reja, njerëz dhe të rinj të cilët kanë ambicien, kanë vizionin, po mbi gjitha duan të angazhohen Shqipërisë për të bërë pikërisht atë vend të cilin ne e kërkojmë dhe jo situatën ku ndodhemi aktualisht, ku të gjitha raportet tregojnë që dhe maturantët dhe studentët edhe të gjithë të rinj kërkojnë largimin masiv nga Shqipëria, kjo sepse politikat aktuale të ndjekura nga rilindja janë politika që nxisin vetëm shpopullimin. Në fakt, ju jeni prani edhe të ish deputetve të tjerë të Lëvizjes Socialiste për Integrim, për fajsues të kësaj strukture, pa diskutim duke pas parasysh që aty ndodhet Petrit Vasili, Endrit Brahim Lari, Erisa Gjigjo, gjithashtu ju si kryetare, por ajo që u vure në fakt ishte mungesa e kryetares Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi, dhe cila nuk ka munguar asnjëherë në këto aktivitete. Pasuaj këtë kuriozitet për juve, por edhe për të gjithë të tjerët, pa tjetër që kryetarja LSI-s do të jetë prezent në kampin tradit të organizuar nga Leria në Jal dhe do të keni edhe komunikimin e saj gjatë ditë bëndim. Kështë që pa tjetër nuk mund t'i mungoj këti organizimi energjia e ajo që është pikërisht energjia të rinjve dhe motivimi për të rinjt. Na ka munguar në fakt verë edhe me deklaratat e saj pa diskutim me daljet e saj publike, por sigurisht pyetja që lindë vetiu është ku ndodhet fizikisht, është çështje pushimesh, është në ditë pushimesh, por më pas për t'u bashkangjitur edhe kampit të rinjve? Angazhimi tjetër, por do të na bashkohet shumë shpejt dhe do të keni mundësi që ta ndiqni në fjalën e saj, po dhe në komunikime tjera. Jashtë vendit apo brenda Shqipërisë? Pa tjetër që do t'jetë tu, do vi këtu shumë shpejt. Të në shja shmë, dhe një bje. Jo, jo, në Shqipëri pa tjetër, shumë shpejt do t'a ndishtin në deklaratat e saj. Floida, unë të doja të, me dhe ishim të interesuar në fakt, pas gjithë kësaj periude të gjatë nga kalimi zgjedhjeve të 25 prillit, si po organizohen struktura tuaja duke pasur parasysh që fillon edhe sezoni i vjeshtë, sezoni i ri parlamentar, në fakt, si jeni duke u organizuar ju ndoshta me strukturat e reja, por edhe të vjetra gjithashtu? Kampi Jalës faktikisht është një mundësi e jashtëzakonshme, duke qenë se këtë vit ne kemi thritur të gjitha ekipet drejtuese të gjithë Shqipërisë për të ndërtuar pikërisht atë që quhet edhe agjenda vjetore e rinis si një hartë konkrete se ku do të shkojmë, duke qenë se edhe rrugën për të shkuar përpara jemi shumë të qartë në mbrojtje të interesave të qytetarëve shqiptar, po megjithëse edhe të hartimit të planeve dhe të punës për të mbajtur të rinë në Shqipëri. Kështu që këtë javë jo vetëm do ta shfrytëzojmë për të qëndruar me njëri tjetrin, për të diskutuar, edhe të ndjekim trajnimet me temat e ndryshme të diskutimit me të rinj, por gjithashtu do ta shfrytëzojmë edhe për të ndërtuar pikërisht atë që theksova edhe më përpara, hartën e takimeve, por edhe agjendën vjetore të rinjve të Lëvizjes Rinore për Integrim në të gjithë Shqipërinë. Çfarë kupton harta e takimeve? Pas kësaj jave që ju do të jeni të mbledhur së bashku, do të diskutoni, do të ketë një riorganizim të strukturave apo takime të përbashkëta edhe me opozitën, pjesën tjetër të opozitës?
Është shumë e rëndësishme, prandaj edhe ky kamp organizohet, sepse për ne është shumë e rëndësishme edhe ndërgjegjësimi i të rinjve për angazhimin e tyre në jetën shoqërore, në jetën politike, por edhe ndërgjegjësimi i tyre për sa i përket të çështjeve që kanë rëndësi për vendin. Dhe prandaj po ta keni ndjekur edhe ditën e ditshme, një ndër çështjet kryesore të cilat kemi trajtuar ka qenë pikërisht që e ardhmja e takon të rinjve dhe Lëvizja Socialiste për Integrim si partia e të rinjve e ka shumë të theksuar faktin që ne besojmë tek ta dhe japim shanse të rinjve, dhe për këtë agjenda jon dhe harta jon nënkupton pikërisht ngritjen e problemeve, ngritjen e shqetësimeve, por mbi gjitha edhe ndërtimin e një harte të zgjidhjeve të këtyre problemeve, sepse realisht në diskutimet e përditshme që ne bëjmë, pavarësisht propagandës së rilindjes që këtu çdo gjë është perfekte dhe ne jetojmë në një flusk imagjinare perfekte, por askush nuk e shef. Realiteti është që neve nuk bëjmë gjë tjetër veçse po largohemi nga Shqipëria dhe të rinj kërkojnë një orë më parë të ikin me çdo formë, me kamion, me avion, me çdo lloj gjë tjetër, vetëm të braktisin vendin dhe të largohen sepse pagat janë qesharaka, arsimi nuk është cilësor, mundësitë për të ndërtuar një të ardhme absolutisht që nuk të ofrohet në Shqipëri, sepse çdo gjë është bërë pjesë e pesë duarve edhe e pesë njerëzve të cilët e kontrollojnë dhe askush tjetër nuk ka mundësi për të jetuar edhe për të ndërtuar të ardhmen dhe për të qenë i lirë. Që patjetër që motivin e kemi shumë të madh, motivi është rinia, motivi është ardhmja. Dhe realisht jam shumë entuziazmuar, kam shumë vite që jam në kampin e Jalës edhe që jemi organizator të kampit, por jam shumë entuziazmuar nga ka shumë të rinj dhe të reja nga gjithë Shqipëria, të cilët janë të vendosur për të qenë zëri të rinjve edhe për të shkuar në vendet në bashkitë ku ata jetojnë edhe për të mos u dorëzuar. Sepse jeta e tillë është luftë edhe nuk duhet të dorëzohesh dhe ndaj çdo padrejtie duhet të reaguar. Kështu që për këtë Lëvizja Rinore për Integrim do vazhdoj ta bëj, të reagoj, të luftoj dhe mbi gjitha të përballet me çdo pabesti edhe me çdo ligësi që mundohet që të bëhet në kurisë të rinjve, në kurisë të vendit tonë. Të rinjtë e reja sigurisht që janë aseti rëndësishëm për sa i përket strukturës së një partie me zërin e tyre të ri që sjellin pa diskutim, por ju keni mbajtur edhe postin e deputetes se në këtë rol si e vlersoni fillimin e këtij sezoni të ri parlamentar edhe nga partia që ju përfaqësoni. Lëvizjen Socialiste për Integrim. Patjetër që sesioni parlamentar do të jetë një sesion i cili do të jetë dinamik në gjykimin tim, por mbetem për të parë janë shumë çështje për të diskutuar, janë shumë pikpyetje në rrugën e integrimit evropian të vendit, janë shumë probleme të tjera që janë ngritur për sa i përket shpopullimit, largimit masiv të rinjve, problemi të papunësisë, dhe aty do të jetë Lëvizja Socialiste për Integrim për të bërë atë që ditë bëj gjithmonë, përfaqësoj njerëzit, për të folur për familjet e thjeshta, për të folur për të rinjve, për të reja dhe për të ngritur zërin për ta. Përveç interesit që ka LSI-a pa diskutim për integrimin e Shqipërisë drejt bashkimit e Europian, pikpyetjet të tjera ngrihen për sa i takon bashkëpunimit me Partinë Demokratike opozitës. Sepse nuk ka patur të paktën deri më tani një takim në sytë medias apo të publikut. Ndjekur edhe gjatë fushatës bashkëpunimin edhe retorikën, por edhe takimet të përbashkëta që ne kemi pasur me opozitën e bashkuar, për qëllimin që neve kemi pasur edhe për misionin që kemi pasur në shërbim të vendit. Kështu që ajo që unë theksoj është qëllimi dhe misioni që ka Lëvizja Socialiste për Integrim, është misioni pandalshëm edhe është mision që vazhdon për të bërë atë që qytetarët shqiptar, jo pak, por 110.000 vota, 110.000 njerëz, 110.000 qytetar të cilët nuk u trëmbën, nuk u mposhtën, pavarësisht presioneve, pavarësisht lloje soi gjëra që u munduan të bënin me legalizimet, me hipotekat e me çdo gjë tjetër, duke përdorur të gjitha format, njerëzit ishin aty dhe besuan sepse besojnë te LSI, kështu që misioni patjetër që vazhdon. Flojda, ju a bëra këtë pyetje në fakt sepse ka munguar një takim mes LSI-s edhe PD-s, ashtu sikurse ishte më herët edhe para zgjedhjeve të 25 prillit dhe retorikave të vazhdueshme për të pasur në koherencë bashkëpunimin mes tyre, por do të ketë ndryshim për sa i përket emrave ekzistues atyre të përfaqësimit vjetër në strukturat e LSI-s. Kjo i takon strukturave drejtuese edhe
Më të larta vendimtarëse të partisë në momentin që shkojmë gjatë procesit zgjedhor, është e drejta e tyre për të votuar edhe për të marrë vendimin për sa i përket strukturave të reja drejtuese, përfaqësuesve të rinj, të vjetër apo kushdo qofshin, është e drejta e tyre dhe kanë votën e tyre, e cila vlen shumë e vlefshme për të caktuar kushdo jetë drejtuesi të rinj në momentin që bëhen zgjedhjet e reja brenda partisë. Do ketë një analize ku do të jenë zgjedhjet në fakt të strukturave. Unë e vlerësoj gjithmonë që sidomos mbas zgjedhjeve është shumë e rëndësishme analiza, është shumë e rëndësishme të dëgjojmë, të kuptojmë, por megjithatë shumë e rëndësishme të jemi aty për njerëzit, sepse njerëzit ishin aty për ne. Kështu që ne jemi shumë falendërues dhe gjithmonë kemi që mirënjohës dhe jemi mirënjohës dhe patjetër që analiza do të bëhet, është bërë gjatë gjithë kësaj kohe, do të vazhdojë të bëhet, sepse kërkojmë që të jetë një analizë e cila të jetë reale, të jetë konkrete dhe mbi gjitha të dëgjojmë nga njerëzit, të reflektojmë dhe të vazhdojmë përpara. A ka një datë për zgjedhjen në kur pritet të mbahen zgjedhjet në struktura? Do të vjen në dienin në momentin që do të përcaktohet data tyra. Hermetik dukeni në detajet të tjera që do duam. Caktojmë një datë në momentin që nuk është firmosur një datë nga kryesia se kur do të mbahen. E kuptoj. Falenderoj Flojda. Të përshëndes nga Jala, kalofshi bukur dhe juve. Përshëndetje nga energjia e kampit. Gjithë të mirat. Faleminderit. Mirupafshim.